Partizani thyen Laçin në ndeshjen e javës së 27 a Bisnet Superiore. Në Elbasan Arena skuadra e Dritan Mehmetit arriti të mbyllë këtë ndeshje me Kurbinasit me rezultatin 2-1, me kryeqytetasi që kthehen te fitoria pas një kohe të gjatë duke pasur ende shpresë për një vend në zonën europiane. Rezultati kësaj ndeshje u zhbllokua që në minutën e 10 të sfidës me Enea Bitrin pas ekzekutimit të një goditje këndi. Laçi kërkoi të reagojë dhe pati shanset e tij, ndërkohë që në minutat e fundit të pjesës së parë pretendoi për një 11 metësh por pa e fituar. Skuadra shkuan në pushimin e ndeshjes me avantazhin e Partizanit 1-0. Pjesa e dytë nisi menjëherë me një gol dhe ai që e gjeti atë ishte Laçi që barazoi me Adeleken. Megjithatë, ekuilibri në rezultat nuk zgjati shumë, vetëm 11 minuta, pasi arbitri Ciapi akordoi një 11 metësh për Partizanin që u shndërrua në gol nga Skuka. Laçi me kalimin e minutave gjeti sërish golin me Guindo, por këtë radhë u anullua për pozicionin e shlojës të Adelekës. Në fund rezultati mbeti 2-1 për Partizanin që mban vendin e 5, tani me 38 pikë, ndërsa Laçi që postoi humbin e dytë radhazi vazhdon të jetë në vendin e dytë me 46 pikë. Surpriza e madhe javës së 27 a Bisnet Superiore se regjistrohet në Shkodër ku në Loro Borici, Kastrioti, poshtë i Vllaznin 2-1 dhe protagonistu bëhet Don Asani, një njohje vjetër e skuadrës Kuqe Blu, me skuadrën krutane që kthehet të fitojë në tokën shkodrane pas 10 vitesh. U duk se kjo ndeshje po shkonte sipas planeve të Vllaznis që mori avantazhin me Aralicën në minutën e 46 të ndeshjes. Por në 10 minutat e fundit Kastrioti bëri gjëmën teksa me Asane shënoi 2 herë në minutën e 80 dhe të 87. Madje goli i dytë i Asanit ishte vërtet spektakolar. Është kjo një fitore që jep Kastriotit 3 pikë shumë të çmuara në luftën për mbijetesë në Superiore.